Do ndalem pak tek ngjarja, çfarë ka ndodhur tek ngjarja? Ajo që ju keni parë informacionin që ju keni, çfarë ka ndodhur në momentin edhe përpara momentit të arrestimit të Fredi Bellerit? Tani nga sa informacion un kam, se sigurisht është informacion publik deri diku jo zyrtar, Zoti Belleri ka 2 javë që përgjohet. Përgjohet edhe në kuadrë të teknikave speciale të timit, edhe nga persona tim filtruar që e kanë bajtur në vëzhgim dhe kanë bërë marveshe me prokurorin që ato që të gjitha veprimet që ata kryen të jenë provë më pas. Nga ana tjetër është bërë përgjim ambiental, është bërë përgjim i qeverisës telefonike dhe po ashtu është mbajtur edhe survejim nga një forcë e posaçme. Deri dje ishte thënë për spakun, po jo. Në këtë rast ka vepruar policia e Vlorës në kuadër të një hetimi që kryente prokuroria e atij qyteti. Dhe fabula është shumë e thjeshtë. Aja është Zoti Belleri. Aja i ka lënë porosi B-s që t'i thotë C-s të çojë legët këtë doja. Ja, kjo është fabula. Kjo është fabula. Pra kjo fabul sot do relatohet edhe përpara gjykatës për të vlefsuar arrestin. Pra janë dy ndërmjetës. Janë dy ndërmjetës. Aja, që është Zoti Belleri. Po pra, Aja, Zoti Belleri, i thot një personi, kjo është në burimet të informacionit inteligent që janë interceptuar, që t'i thot një të treti që të paguaj një të katërt. Dhe i treti koincidon që është infiltruari, i katri është personi i cili ka ndihmuar policinë, dhe në kuadër të këtyre përgjimeve, edhe në kuadër të kodit ton penal, nuk është e thënë që ne të kemi dhe paratë drejt për drejtë atje, po edhe premtimi, edhe organizimi. Pra është një vepër formalo juridike. Pra thjesht i formalisht të jesh pjesë e këtij procesi që ndodh, me njëherë mund të bëhet edhe arresti në flagrancë. Tani këtu kemi një pikpyetje shumë të madhe për të lidhur shkak pasojën. Duhet ta lidhim këtë. Dhe kjo është barë që prove që e ka sot prokurori. Besoj që prokuroria duhet e ketë përsa kohë ka quar në gjykatë. Po pra. Pretendojmë që tani të gjitha këto deklaratat politike e tjera unë për shkak të staturës time nuk i marr në konsiderat fare, unë shikoj vetëm aspektin penal, material dhe procedural. Dhe mund ju them që nëse janë ndjekur këto teknika speciale hetimit, sipas legjislacionit në fuqi, rregullat që parashikon, se edhe këto ka rregulla të veçanta. Dhe këto janë përkthyer në provë të mirëfillt, atëherë Zoti Belleri do ta ketë shumë vështirë për ta kaluar këtë situatë. Megjithatë, unë sot pres maksimumin dënim me burg, masën e sigurisë me burg, por di ka dhe sinjale që mund tjetë edhe një arrest në që mund të mbaj në banesë, pra arrest shtëpie. Kjo për qetësuar disi situatën, po tani e tensionuar? Këtu, shikoni, kjo ka marrë një vëmendje edhe ndërkombëtare. Dhe sigurisht kërkohet edhe një zbutje, sepse me sa informacione kam edhe zona i marrës është shumë e tensionuar, për shkak të kësaj që ka ndodhur. Nuk po them që do prishen zgjedhjet në Imar, por është e tensionuar. Dhe sigurisht kjo nuk i shërben askujt, qoftë qeverisë shqiptare, qoftë komunitetit, qoftë arenës ndërkombëtare që i ka vënë veshin zgjedhjeve. Ju shikoni një vëmendje të jashtëzakonshme që kanë mediat greke që kanë mbritur në Imar, në Vlorë, etj. Kjo, pra kjo është pjesë e një procesi ku ne do testohemi si sistem i drejtësisë të pavarur nga politika. Po si mund dhe edhe të gjithë, më falni, edhe qeveria greke, edhe institucionet ndërkombëtare, sidomos ato europiane, kanë mbetur tek prova. Nëse provat janë vërtet të mbledhura në kushtet procedurale ligjore që sot do të servire në gjykatë, atëherë ne do ndodhemi para një fakti që po, drejtësia jonë, futur këtu edhe ligjzbatuesët, policinë e shtetit, ka funksionuar sipas ligjit. Një prej atyre elementëve të mungojë, atëherë të gjithë kemi të drejtë të themi çfarë ka ndodhur përtej pushtetit gjyqësor dhe kush ka influencuar dhe kush ka ndërhyrë. Po si mundet gjykata, profesor, tjetë punoja qëtë ku ka gjithë presion, a mundet do gjykata duke pasur ambasadoren greke në salë, cilët pam, cilën e pam, nga pam që sot i kolegja e Brieta Maçaj nga Vlorë, pra duke qenë ambasadore greke, presioni i madh, si mundet një gjyqtar tjetë i ftohtë dhe... Shikoni, kjo nuk është hera parë, ne jemi mësuar tashmë me zhvillime gjyqesh ku kemi prezencë diplomatëve të huaj. Kjo është edhe një aspekt shumë i rëndësishëm i integritetit të pushtetit gjyqësor, i gjyqtarëve, që të fokusohen çfarë përmban dosja,
çfarë është referuar dhe ka ardhur për të paraqitur aty në atë institucion dhe pastaj do të shikohen elementë të tjerë për masën e sigurisë, rrezikshmëria shoqërore, mundësia që personi mund të largohet, prishja e provave nëse ai do të jetë i lirë etj. Dhe në bazë të këtyre, këtu ka rol edhe avokati sigurisht që të jap garanci të plotë, se mund të ketë edhe garanci pasurore, që ky person mos largohet me garanci pasurore. Pra janë disa forma që ndiqen, që parashikohen në ligj, se si ky person do të jetë i gatshëm për të përballur me hetimin e mëtejshëm, qoftë ato të hetime paraprake që do vijojnë dhe ato më pas gjyqësor, sepse këtu jemi vetëm në një fazë paraprake ku thjesht e kemi arrestuar në flagrancë personin, por sigurisht hetimi dhe hetimi po vazhdon. Duhet të thonë dhe kjo. Po mblidhen deklaratat personave, po shikohen kamerat e sigurisë ku ka qenë zoti Beleri, me kë ka kontaktuar etj. Po di, zoti Beleri ka një historik shumë të gjatë. I survejuar, i përgjuar etj. Për shumë vepra të tjera, të dyshuara. Madje, ndërpres profesor, doli edhe tek emailet e Gledis Nanos. Nëse kemi parasysh, ai së bashku shikoni, me disa personazhe të tjerë. Un kam pasur një rast që e kam intervistuar në drejt për drejt zotin Beleri. Ai ka qenë një fiction, po gjithsesi informacioni që ka qenë aty, sidomos për ngjarjen e peshkëpis, ne akoma e studiojmë fakultetin e drejtësisë. Po, është bërë dhe dokumentare, etj. Sepse është një gjë që jo do ta zgjidhim kush e vrau dhe si. Po thjesht dinamika, sepse është një akt i mirëfill terrorist. Edhe 95-a që është përmendur asnjëherë në Klogjer Gjirokastër, është sulmi i dytë i celulës së Mavit, por u smbraps nga ana e ushtrisë shqiptare për shkak se mori informacion nga në Llango, më duket në Llango, po. Në zonë të Klogjer është një zonë aty. Po. Se mori informacion nga pala greke, e cila u tregua shumë bashkëpunuese në rastin e dytë për shkak ju e dini pestë arrestuarit, operacioni fshesa, ne patëm një tensionim të jashtëzakonshëm të situatës me shtetin grek. Dhe u smbraps, dhe ai grup është kapur diku në Delvinaq. E kanë kapur prap policia greke, kanë qenë dy makina, dy xhip, njëra ka thyer traun e policisë atë postobllogun dhe tjetra është ndaluar. Kështu që mbas kësaj ne kemi në Mosgaboj, kemi në 2003-shin thirrje për urrëtie kombëtare, e më pas kemi Kacifën, ju e mbani mend besoj Kacifën, ajo dosje është akoma e hapur në Gjirokastër. Nuk është mbyllur. Dhe pastaj vim tek hetimi 2019-s që u rihap ngjarja e peshkëpisë, por që deri sot prokuroria shqiptare, institucionet tona të drejtësisë nuk kanë arritur dot, nuk kanë qenë të zotët që ta çojnë deri në fund të çështë. Por nga ana tjetër, pavarësisht se çfarë paragjykimi ka secili nga ne mbi këtë personazh, mbi këtë profesus tashmë si kandidat vendor, nuk mundet dot në një republikë demokratike që ti 20 vjet, 25 vjet të mbash një person gjithkohon duke i thënë ti je kriminal, ti ke vrarë, ti ke vrarë dhe ndërkohë institucionet tona nuk e kanë faktuar këtë. Dhe kjo nuk është për fajt atit, është për fajt institucioneve tona. Dhe të gjitha që flasin sot ndaj këtij personi, unë se njoh fare, vetëm atë ditë kam takuar në një studio, duhet të bëjnë një bilanc në kokën e tyre të thonë, po institucionet çka kanë bërë? Dhe në institucione shqyqy që kanë qenë në një interval kohor që ka qenë edhe ky pushtet, edhe ky pushtet. Madje mund t'ju them që një nga problemet që ka dëmtuar hetimet për ngjarjen e peshkopisë dhe ngjarje të tjera ka qenë sepse nuk është bashkëpunuar siç duhet me institucionet greke, që ata të sillin të gjithë dokumentacionin që është kërkuar nga pala shqiptare në kuadër të hetimeve sidomos për 2019-ën në gjykatën e krimeve të rënda. Atëherë, kush e bën ndihmën e ndërsjellë penale? Nuk e bën prokurori. Prokurori thjesht e referon. Ai që ndikon në këtë është Ministria e Drejtësisë. Po pra, dhe këtu futet politika, këtu futet qeveria. Pra sa seriozisht e kanë pasur këta, edhe në 2007-ën, edhe në 2019-ën, për të thënë shtetit grek, na duhen këto letra. Kemi një çështje të hapur që nuk e përtypim dot. Kemi dy dëshmorë atë ose kishim 5 maj para disa ditësh. Dhe kjo është gjithë histori. Unë doja të ftoja për diskutuar për të studio prokuror. Po pra, Eugen Beçi, i cili tashmë është avokat, por shumicën për tyre informacione, edhe për shkak të njohjes që kam që e kam mik, edhe për shkak të dosjes që ne studiojmë, unë e kam marrë në vetë të parë nga vetë persona që e kanë ndjekur. Jo që ketë lidhje për drejtë me zotin Beleri, po si ngjarje ka qenë shumë e rëndë. Po tani mbas 20 vjetësh. Të thuash tani, shiko ky del rrugëve, ky është ai që ka vrarë, ja është trupi i madh për ne si profesionist, nuk e thua dot. Pak më herë më folem, bëm një ditë me Ligën e Tasuatës e qetë. Pra është një qetësi, mos është qetësia përpara fortunës apo në fakt qetësi. Në fakt më duhet ta them, Instituti Studime Politike, nuk kam qenë ekspert, dhe jam ekspert, ka bërë një raport këtë ditë, një raport që e nxjerr në 2-3 zgjedhjet e fundit,
lidhe me zonat e nxehta ku mund të ketë probleme. Ne nuk e kishim parashikuar Himarën, absolutisht. Po. Fare. Po kjo ngjarje sigurisht që tensionoi gjithë komunitetin asaj zone dhe tashmë është futur në një zonë të nxehtë. Kjo qetësia nuk do të shikohet tani, është një qetësi që mund të përmbajë edhe tensionet të brendshme që mund të shfaqen nesër, urojmë të mos ndodhë. Urojmë që jo. Ose më pas gjatë numërimit të votave, sigurisht çdo gjë varet edhe nga vendimi sotëm i gjykatës nëse personi që po flasim do të lirohet, do të ketë detyrim paraqitje, pra do të jetë i pranishëm ose jo. Sepse edhe fakti që ai nga dyshmica e tyre perceptohet tashmë si hero, si një martir, ne kemi rastin Asgan Haklet, mos gaboj, e marrim mend se Burgu në vend 2001, bën një efekt, bën një efekt te komuniteti që e mbështet atë, që tjetë i acaruar, për shkak se e shikojnë këtë të lidhur me qeverinë. Do thonë në kuptimin e opinionit të asaj zone. Në kuptimin që ne shikojmë si një arm në favor të Belerit. Po pra, por prezenca e tij, edhe mos prezenca e tij, të dyja janë faktorë që ndikojnë në tensionimin e situatës. Sepse sigurisht ata e perceptojnë si një gard pa drejtë tashmë. Njëri mbrapa hekurave, e tjetri aty që ruan votat, dhe keni parasysh që në rastin konkret ata kishin një shqetësi, e kanë edhe në shumë zona të tjera, që zotit Beleri nuk ja ruan votat partia që e ka emëruar. Po. Ja ruan një parti tjetër, vula ato historitë këtyre që i kanë. Politike që është para merrem shumë edhe i shikoj edhe nganjëherë edhe qesh, se kjo histori vajti 30 vjet, pra nuk kishte as këtë garanci. Që do të thotë ai, siç thuhet edhe nga avokatët edhe nga bashkëpunëtorët e tij, prezenca e tij në terren ishte një garanci më shumë që ai të mbronte votat e tij në kushtet edhe të gjithë procedurave për numërimin e votave. Ndërkohë që ai ndodhet mbrapa hekurave ose në arrest shpjetir etj, këto gjëra do të shikojnë akoma edhe më dyshim kush do t'ia numëroj votat. Pra kuptoni dhe kjo përse them të analizë. Se ka të bëjë me tensionimin e situatës. Pati ajo është ka të bëjë me njerëz që do shkojnë edhe ju keni parasysh se sa probleme kemi pasur me Himarën. Unë kam qenë kamuluar një përzierje profesor në 2015 ku atë sërish kandidonte Beleri artificialisht sërish nuk arriti të votojë dot. Pra ç'pun ka Himara atje të tensionuar? Pse? Kush i fryn këtyre zjarreve nacionaliste etj etj? Dhe për më tepër, pse Himara duhet të bëhet gjithmonë kërthiza e gjithë konflikteve të mëdha që na hapen vetëm në kohë zgjedhjesh? Kjo është pra duhet të ndahemi nga kjo legacy, nga kjo trashëgimi kaq e shëmtuar që ne kemi sidomos me zonën e Himarës. Himara është një zonë e qetë, një popull që e shikojmë edhe gjatë beharit, që të pranon, e të pret, e të mirësillet. Atëherë pse ndodh kjo? Kush e fryn këtë? Tirana, Athina, Evropa? Jo. Ja. Atëherë ne Masër kemi një qendrim, më fal, në rast konkret kemi një qendrim që është i lidhur me pushtetin gjyqësor, me organet ligjzbatuese. Ato janë një test shumë të madh këto ditë. Nëse e kanë bërë këtë punë shpejt, kanë gabuar. Nëse e kanë bërë të mirë menduar me prova sipas ligjit, një proces të rregullt ligjor, mund të shkojë edhe në Strasburg, se ne i paguajmë pas e parat e këtyre gjërave që bëjnë me nuk i paraqykoj, që mund t'i bëjnë me shpejtësi, atëherë pastaj ka një detyrim tjetër, ka përgjegjësi të tjera dhe duhet merren persona të tjerë të pandehur. Prof, arrestimi flagrant se ka pasur diskutime, qëndron nuk qëndron? Shikoni, jo, duke mos ditur shumë rrethana dhe duke mos pasur dosin përpara, unë jam nisur vetëm nga i tokë fjalç sipas procesit verbalit, në të cilin thuhet i dyshuari në arrest flagrant. Nuk ka dyshuar në arrest flagrant. Pra e kemi përmendur shumë kolegë këto ditë, juristë që ne i mësojmë këtyre se si të shkruajnë ashtu. Nëse është arrest flagrant, ai më një herë do të quhet i arrestuar në flagrant, por jo i dyshuari, se i dyshuari nuk bën lidhjen shkaksore pse e ka arrestuar flagrant. Se i dyshuar ti mund ta ndaloje më pas, po jo ta arrestojnë flagrant. Pra ka ndodhur aty në 12:05 minuta të natës, ky ka bërë një veprim që më njëherë duhet kapur ose aty kur bëri veprimin ose më njëherë mbasi ndodhi veprimi, sepse më tej prishet flagranca. Po, pra nuk ka kuptim. Edhe gjykata kur e vlefson më pas thotë jo, ky vendim i arresti është i paligjshëm. Pra do ta shikojmë sot pun minutash se çfarë pune ka bërë policia sigurisht në drejtimin e prokurorisë, nëse ka qenë sipas tyre kritereve që parashikon ligji ose jo. Profesor, duke më ndalur tek ajo që përmendët, tek analiza e riskut që kishit bërë dhe Himara nuk ishte pjesë, po ndalim pak tek zonat e tjera të Shqipërisë. Do kemi besoj kolegun Gabaj dhe kemi kolegun Gabaj. Kalojmë në Himar, çfarë atmosferë Gabaj, jemi sërish, besoj që shkan rregull të erë. Atë jam me profesor Karamuçon, duke folur për situatën e Himar, ti më drejtë pak më herë që është qetësi, por si është aktualisht në këto momente situata aty?
Ju përshëndes ju dhe ftuar në studio. Aktualisht ndodhemi përpara biznesit të zotit Fredi Belleri, nëse do të kthenim kujtesën pakor. Më parë ka ndodhur pra arrestimi i tij dhe i filmuar pikërisht nga kamerat e sigurisë që ndodhen në biznesin gjitur, atë të zotit Belleri, i cili është një bar restorant. Që prej ditës kur ka ndodhur ngjarja, burimet më bëjnë me dije se biznesi nuk ka funksionuar më. E thënë ndryshe gjatë ditës së djeshme sot dhe ndoshta deri në një kthim të zotit Belleri biznesi do të qëndroj i mbyllur. Shumë pranë janë dhe kamerat e sigurisë në të cilat ka qenë dhe momenti kur ne gjithë kemi parë se si dy efektiv policie shoqëronin zotin Belleri, por dhe personat e tjerë të cilët ndodheshin me të, me akuzën e shitblerjes së votave ose ndryshe krim zgjedhor. Mëtej, sërish pas krimit tim ndodhet dhe posteri me imazhin e zotit Fredi Belleri, kandidat i koalicionit Bashkëfitojmë për Bashkinë e Himarës. Aktualisht mund themi ka pasur një fluks, nëse mund ta quaj kështu, të qytetarëve të cilët janë parë në shëtitore në buzë detit këtu në Himar, por nuk dim nëse janë qytetarë të cilët janë kthyer për të votuar, pasi është bërë me dije pra se do të ketë, dhe nga ata të cilët do të kthehen dhe do të marrin pjesë në procesin e votimit i cili nis ditën e nesërme, ose ndryshe në datë 14 maj. Ndërkohë në komunikimin që kemi pasur me një pjesë të tyre, edhe pse na është dashur fakt, pasi pjesa më e madhe duke folur në gjuhën helene, na kanë bërë me dije pra se një pjesë kishin ardhur thjesht për pushime në Himar për të kaluar disa orë dhe ndërkohë që profesor Kramuçi ka një tjetër mendim, se thotë që ndjesin në presën e Vigo, por profesor Kramuçi thotë që kanë ardhur për të votuar një pjesë më e madhe e tyre. Dhe këto kjo që profesori përmend thimi qëndron pa dyshim, sigurisht ne përgjigjemi në atë çka vet kanë dëshmuar, kanë komunikuar qytetarët, edhe pse një numër kaq i madh të ndryshon nga ditë e djeshme në ditën e sotme, normalisht mund të jenë edhe votuesi. Unë dua dhe mendimin e operatorit të zhvendosemi më tej dal nga dal drejt shtabit apo selis që ka pra koalicionin Bashkëfitojmë ose më sakt për kandidatin e kësaj bashkie, zotin Fredi Belleri, duket pra qartë që ka grumbull qytetarësh të cilët janë vendosur për gjatë shëtitores, por padyshim ka pasur qetësi. Ndoshta do të jetë thimi moment më interesant në kur ne të kemi një reagim apo më sakt një përgjigje përfundimtare nga ana e gjykatës së shkallës parë Vlorë, aty ku ndoshta do të ketë një reagim qoftë pozitiv qoftë negativ, nuk na mbeten ne ta gjykojmë, por do të ketë padyshim një reagim sa i përket asaj se çfarë do të vendoset për zotin Belleri. Dal nga dal pra ky është dhe vendi në të cilin ditën e djeshme pra është bërë dhe mitingu për mbyllës, ose e thënë ndryshe takimi për mbyllës i fushatës së kandidatit Fredi Belleri, aty ku ne kemi raportuar ditën e djeshme, madje duke marrë dhe disa nga dëshmit apo disa nga komunikimet që kemi pasur me qytetarët, ka pasur një numër mund të themi deri diku të konsiderueshëm, duke parë dhe Himarin që është një bashki shumë e qetë kur përveç mund të themi sezoni turistik. Por duhet përmendur thimi që edhe pse ka një numër të ulët të qytetarëve të cilët shihen në rrugët e bashkisë Himar, por duhet përmendur në anën tjetër se ka afro 23.000 votues. Dhe ajo çka ne përmendëm edhe pak çastën parë se numri i votuesve është shumë i ulët, kjo edhe nga emigrimi. Ky pas shpinës time është shtabi i zotit Fredi Belleri, kandidat për koalicionin Bashkëfitojmë për Bashkinë e Himarës. Okay. Aktualisht gjithçka është e qetë. Në komunikimet që un kam pasur me pjesëtar të këtij shtabi, pra më është bërë me dije se familjar kryesisht djali i zotit Belleri do të mbërri në pasdite, ndërsa një pjesë e mbështetësve të tij janë zhvendosur drejt Vlorës, kjo në fakt duhet konfirmuar. Po do kalojmë, do kemi edhe kolegen e Brieta Maça nga Vlora. Okej, Niko Gabaj, shumë faleminderit për këtë raportim, për këtë atmosferë nga Himara, profesor. Në fakt Gabaj me drejta që janë shtuar, ju thatë që janë numër votuesi. Po është ndryruar taktika. Nuk do të shikonim më që të vinë nga Greqia njerëz me autobuza, siç vinin përpara. Sepse është menduar që edhe mund të ketë pengesa në pikat kufitare etj. Këto janë çështje rivaliteteve politike, mënyrën se si ata mundohen që të pengojnë në një farë mënyre prurit e mëdha, sepse shpresa më e madhe, sigurisht në një zonë të tillë që ne e kemi nga eksperjenca e zgjedhjeve të kaluara, është kur ka dyndje nga ana e atyre që banojnë në Greqi, dhe jo vetëm Greqi, sepse disa prej atyre që kanë banuar dikur në Greqi tashmë ndodhen në Evropë, në vende të tjera dhe mund vinë në të tjera mënyra, por vinë me makinat e tyre private. Pra nuk vimë me autobus, makinat e tyre private, dhe sigurisht të prezentohen si turistë që kanë ardhur, takojnë familjarët e tyre, votojnë dhe kthehen. Ata kanë dokumentat e shtetit shqiptar, njëkohësisht me ato greket, kështu që gjithçka do të shkojë normalisht, askush nuk duhet të pengohet. Për të votuar. Edhe të paragjykohet, që nëse ka nga Greqia ti do votosh për këtë apo atë. Ja. Ne jemi për një gardë të ndershme, se ka ardhur koha që të krijojmë një shtyllë kurrizore
të paktën të shkojmë dhe të ngjasojmë si procesin zgjedhor që ndodh në Kosovë, drejt që e morëm. Ajo është minimumi. Pra nuk po themi të ngjasojmë as me Italinë, as me Popra, po paktën me Kosovën. Kjo është gjysma jonë. Dhe për këtë, kjo ka qenë një, do të thënë, është një detyrim që ta, unë e them herë pas here si qytetar, që të paktën të bëjmë zgjedhje të gjithë pranuara dhe të dalin rezultat sa më i shpejt dhe i pa kontestueshëm, sepse kontestimi gjithmonë çon në tensione dhe pastaj futet në këto lëndë tona pse ndolli, shkaqet kriminologjike etj. Profesor, sepse jemi në minutat e fundit nuk dua të mbaj më gjatë, vlerësoj shumë që jeni në studio. Pyetja që nisa në fakt por lash përgjigjes për shkak të bisedës me Gabaj. Zonat e nxehta? Tani nuk quhen zona të nxehta, më shumë quhen risk, pra që ka një risk të lartë që mund të ndodhin gjëra, po jo domosdoshmërisht do të ndodhi, patjetër. Sigurisht, ne kemi përthyer nga zgjedhjet e kaluara një zonë që ka qenë problematike, madje edhe me viktima, siç është Elbasani. Elbasani, nga gjitha analizat që ne kemi, edhe në shkëmbim me burime policore, nuk konsiderohet më zonë e nxehtë, problematike, por sigurisht zonat e nxehta janë përmjet shumë indikatorëve të tjerë, sigurisht kanë bënë me kandidatët, lidhjet e tyre, grupet që i mbështesin, backgroundi kriminal, biznesmenët që janë të lidhur me shërbimet që ofrohen më pas nga bashkia dhe marrin gjithkohon vetëm ata tendera, e shumë gjëra të këtij lloji. Dhe në bazë të këtyre, në kuadrin të këtyre ne shikojmë edhe sondazhet e ngushta që kanë pasur. Madje në këtë studio ju keni publikuar që prej shumë kohësh sondazhe se si kanë ecur në dinamik dhe sa më shumë të perceptohet në publik ose nga këto lloj grupesh që kanë rrezikshmëri që mund të shkaktojnë. Rezultati ngushtë, pra përpjekje deri në vota, në 10 vota, qindra vota, atëherë këta angazhohen më shumë se zakonisht. Dhe për këtë arsye ne shikojmë aksin Shkodër, si i qark, Lezhën, shikojmë Durrësin. Lezhën si qark apo Lezhën si qark, patjetër. Pra Shkodra si qark. Lezhën si qark. Po jo të kuqe plotësisht shikojmë dhe Dibrën, dhe pastaj vim në aksin poshtë të qarkut Tiranës, ku më shumë shikohet Kamza dhe Vora si problematike që mund të ketë risk të lartë për incidente dhe deri diku dhe Durrësi. Më pas në jug është përjashtoi i marrën, jugu në jug është... nuk kemi, për përjashtoi i marrën që doli mbas këtij raportimi që pavarësisht tani futet do të dinin edhe diçka që do të çtohet prezenca e forcave policore për shkak të kësaj. Aktualisht nuk ishte menduar në hartën e shtrirjes së forcave policore të kishte një përforcim të shërbimeve për imarën, po tani do të ndodhë. FNSH, Delta Force, Renea apo po do të merren të gjitha masat sepse skenarët janë nga më të ndryshme dhe policia ka përgjegjësinë tani që të kthej vëmendjen edhe në një zonë ku deri dje ishte e parëndësishme. Kështu që këto janë, urojmë të mos ketë deri tani janë 54 vepra penale, siç e përmendi drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit. Unë kam një listë të gjatë që ne kemi të shënuar këtu me gjithë incidentet e vogla, por që mund të konvertohen në të mëdha dhe për shkak të tyre gjatë ditës së zgjedhjeve ose gjatë fazës së numërimit. Disa prej tyre që përmendëm do të jenë me votim identifikim votim elektronik. Ndikon dhe pyetja e fundit, fakti që është votimi dhe numërimi elektronik në Elbasan ndikon që nuk është zonë kuqe, lezet me risk apo jo? Votimi elektronik sjell diçka që ne kemi analizuar, që nëse do kishte incidente, ka vetëm në momentin për para se të mbrinë të kutia e votimit në 14 maj, që është dita e nesërme. Ndërkohë që nuk ka pas incidente, do të thotë që mbas kësaj nuk do ketë farë. Profesor Evin Kramuço, shumë faleminderit. Faleminderit. Që kënaqësi të kisha në studio. Faleminderit shumë.